Përshëndetje, të mirë dita të lëshiqus të ndëruar dhe shumë të respektuar të misionit të Shash Rrëtës. Këtu drejt për drejt me ju Shash Rrëta në tema ndryshme me hajgore të lefore me përseleta, jo fortronat kanë shumë atë butat, mira dhe të leta. Pra, drejt për drejt dhe njerë, unë Shash Rrëta me gjigima në zetë ju përshëndes. Pyrëm kërë dhe një qaj, s'ke me vuj me shkën s'ke në raj. Bye, bye. Në ndishti pra nga ora 16 në TV Mitrovica drejt për drejt me ju Shash Rrëta, të cilin e nje e tër buta. Ju përshëndet edhe një herë, Ruta.